Qeveria merr ribalancën e buxhetit ka siguruar para në buxhet për furnizim me vaksinën dhe ilaçin kundër COVID-19, tha në debat në televizionin e Maqedonisë kryeministri Zoran Zaer dhe ministri i financave Fatmir Besimi. Ndërkohë që sipas ministrit të shëndetësisë Venko Filipçe, vaksinën kundër koronavirusit do ta kemi në janar ose shkurt të vitit 2020. Besimi shton se për momentin ka mjetet të mjaftueshme të parapara për vaksinën. 7,5 milioni evra se za lekot Remdesivir, znači 67,5 milioni evra. Dodika za COVID, vaksini protiv COVID se 390 milioni denari, odnosno 6,5 milioni evra. Kryeministri Zoran Zaev ka thënë se projekcioni qeverisë është 800.000 vaksina, por duke shtuar se nëse ka nevoj për më shumë, do të sigurohen edhe mjetë e shtesë. Ima podatak o 10,47 evra po vaksina, dvete dozi, se 21 evro. A so naša projekcija od 800.000 vakcini, to je odluka na zdravstveniot sistem, veke vo rebalansot na budžetot se predvideni bez malku 2 milioni evra i tije se ostatokot bez malku 7 milioni evra. Normalno, tije se staveni pari, soglasno kako što stavat site zemi členka na Evropskita unija i NATO partnerite. Maqedonia e Veriut është në sistemin COVAX përmes të cilës rezervohen vaksinat. Deri më tani, gjithsej 184 vende po marrin pjesë në instrumentin COVAX, nga të cilat 92 janë vende me të ardhurat të ulta dhe të mesme, të kualifikuar për qasje në vaksinat kundër COVID-19. Javën e kaluar, kryuesit e vaksinës anti-Covid Pfizer dhe BioNTech njoftua se efektiviteti vaksinës së tyre ishte mbi 90%, bazuar në 43.500 vullnetarë që morën pjesë në testim. Ndërkohë që kryuesi vaksinës Pfizer ka deklaruar se jeta mund të kthehet në normalitet gjatë dimrit të ardhshëm dhe se vaksina mund të përgjysmojë transmetimin e virusit, duke rezultuar në ulje dramatike të numrit të rasteve të raportuara.